Shikues, s'po thëm fletoret paradore se i kemi haru edhe me shkru edhe me stilo laps, me kimik, se veç me telefona, kështu që po thëm telefonat me vete dhe shkruani hajgare, po boj se s'keni që ka me shkru, thash recet shumë e let, 3 produkte, ose 2, ose 5, ose 10, qysh t'ja u don loçka e shpirtit zamrës. Thash ma herët, do të bëj me tortilla quesadillas, recet meksikane, kemi petën, feta t'i gjeni në shpartë, kemi djathin, kemi dy lloje djathmave, kemi Acadian, që themune, double cream shkruun këto, kjo së është djath, kjo është krem, super djath, dhe do ta kombinojmë pra këtë kesadien me lojnë e djathit e damer që e kemi nga shparmarketi. Kemi këtu edhe pak gjalpë, kemi shkri ma herët, sepse tiganin nuk do ta lyem me gjalpë, do ta lyem petën me gjalpë, si do ta pregatisim të recet, do ta kuptoj tani, shumë e thjeshtë. Shkoj me hapjen e petave. Po marim pak djath barë, thash ma herët që kjo nuk është djath, është krem. Po e marim me piru pra kështu, sepse shumë e butë. Dhe do ta shpërndajmë në petën, ja pra në këtë formë. Shumë e thjeshtë. Se kemi djath kremos. Ja, kështu. Mund përdor një parmezan, loj djatë ma vetë jertë, cilët mund t'i bëni edhe në rende, pas taj vetëm t'i mbushni, me qenë se one ka me da meri në të sopë, për atë arsye po shkojmë fillimisht me djatën e bardë, po e shpërndojmë kështu. Edhe na shkrijet më shpejt. Ja, pra, kështu. Shpresoj që mysafirës t'i pëlqej receta. Thash është vera dhe du të shkojmë me receta më të leta. Në ta marim kështu, një copë. Shukues, me qenë se i kemi te për të hola, do të shkojmë me dy. Ja, kështu, një, dhe dy. Dhe ja, shumë e thjeshtë. Tani, qëka do të bëjmë? Do ta mbyllim. Ja, kështu. Kemi të gatshme për ta pjekur në formë të hënës, shumë e thjeshtë. Shikues, derisa tiganit na nxehet mirë e mirë, po shkojmë po e bëjmë edhe të dytën. Ja. Ja, pra shumë e thjeshtë tash, vetëm tash përndajmë djathin kështu në këtë formë. Edhe dorë ka është gati. Po e mbyllim kështu dhe po shkojmë me njëherë me pjekjen e saj. Ja kështu, thashtë që tiganin nuk do ta lyem me yndyr, ja, kështu, super, sepse peta do t'i lyem, thashtë, kemi shkri gjalpën ma herët tu, ja. Ja, pra, kështu, shumë e thjeshtë. Kur t'piqet pastaj anën tjetër, e lymë edhe anën tjetër. Shola s'na vënot mimoza, se kjo s'ha të eftoht. Me qenë se i kemi ly, po i kthej fillimisht, për me ly pjesën tjetër. Ja, kështu. Të në të lymë edhe këto anë. Ja, pra shikues, tortillat i kemi lyu në të dy anët me gjalpën e shkrije. Darkë shumë e thjeshtë, do të presim deri sa ta merë ngjyrën e artë peta. Shikues, mos harroni like që jenë e anës Facebook dhe subscribe që jenë e anës në YouTube. Era po vjen fenomenal. Hajde po shkojmë po i kthejmë dhe ja, pra, wow. Qëfar ere, po duken si palaqinka, po janë tortilla dhe zilja. Ja, mësafirja. Ta hapim verën. Këdhemi që ta ndalim këto se po na digjen.
je shumë Herakli në ushqim. Po, pëlqen shumë. Në këtë ambient shumë të bukur që ti e ke bo, edhe salvetën. Po, çdo detaj, apo ketë me detaj. Kjo është kur je Herakli. Faleminderit shumë. Që sa mirë po duket me mos. Shumë. Ke me u kënaqë. Shpresojmë se ja kemi huqën. Do ta prejmë pro kështu. Po duket si palaçink. Po. Po. Nuk është palaçink. Ja. Full djathtash, po di ai ndihet, po. Po noi herë edhe unë. Sonte e prishim pak, a? E prishim normalisht. E prishim. Dieta zakonisht nuk marr, po tash normalisht shikom kujdes. Se si sakës. Ta prej edhe këto gati shikues për kolekt. Shumë e mira. U keni më kënaqë shikues kur ta provoni në shtëpitë juaj, a? Shohim. Ai kemi bën aq shumë. Shumë e shishme. Shumë. Përre me. Përre me. Se ki për kamera, apo se toj që kusë pja bujnë qefin këtë musafet. Nuk e thom, nëse së pëlqen. Sinqerisht, po thom që qenë ka shumë e shishme. Ty i pjek petat i kemi ly me gjallë të shkrimi rrët, që i ka ndonë shije petës të tillës më shumë. Shumë bravo. Oh, shumë faleminderit. Unë i adhuroj femnat që pregatisin, edhe kjo është një kulturë që... Se ka edhe prej atyne që thojnë une nuk di, sidomos ato që kanë thmi, kur thojnë une nuk di, është pak e çuditshme. Kështu që kjo është një kulturë që ne gjithë gjinia femnore duhet me pas, po pse jo edhe mashkullore.